Mozzik është një prej reperve më në zë të momentit, I cili ka sjell her pas here projekte të reja muzikore. Ai është mjaft aktiv në rrjetet sociale ku ndan mendjeksit postime nga përditshmëria e tij. Së fundmi ai ka paralajmëruar fansa nëpërmjet një postimi në Insta Story me një mesazh kodues. Bajani mend vitin 2021. Asgjë nuk ka qenë 2020-a, shkruan reperi. Pas publikimit të Mozart, reperi tregoi se po punonte për albumin e ri, për të cilin tha se do jetë fryt I dhimbjes, mundit të madh, sakrificës dhe emocionit. Me sa duket ky projekt I ri I reperit do vijë së shpejti. Së fundmi Mozzik ka bler një shtëpi të re në qytetin e tij Ferizaj. Këtë lajm ai e ka zbuluar përmes një fotografie që ka postuar në Insta Story. Reperi ka qenë mjaft I komentuar në rrjet gjithashtu dhe për marrëdhënien e tij me Loredanën. Ata janë rikthyer në krahët e njëri tjetrit dhe së bashku me vogëlushën e tyre Hanën kanë jetuar ditë mjaft të bukura. Pas udhëtimit në Milano, që sipas Mozzikut është qyteti më I bukur I Italisë, familja ka udhëtuar drejt Dubajit. Gjithasaj kohë Mozzik ka postuar në rrjetet sociale edhe fotografi me Loredanën.